Unë nuk do ta pres në zyrë për një arsye, sepse këto votime nuk ishin votime. Ishte një proces fars, jo i moralshëm, në kushte të tjera absolutisht i dobishme. Dhe sa i përket protestave, ju garantoj që nuk më shkon më të bëj protesta. Unë e thash në kryet e herës bërë për shtetin, e thash që kam jam munduar të jem kryetari i bashkisë të gjithë qytetarëve, të majtë të djathtë. Dhe përfituesit, le të themi, në mënyrë jo korrekte me ligjin janë të majtët, por gjithsesi shumica e tyre kanë qenë spaku një herë në zyrën time dhe nuk e kam ndërmend të mbaltos 16 vite punës time si kryetar bashkie dhe të nxis turma të egzaltuara pro ti dhe kundra ti. Unë të uroj mbarvajtje institucionit bashkisë, sa i përket Partisë Demokratike Degës Lezhës, është një çështje tjetër, të cilat ata pastaj kanë të drejtë të shprehen dhe të reagojnë në format të tyre. Unë jam kryetari i bashkisë, nuk jam kryetari i partisë. Unë fajsoj absolutisht gjendjen politike të vendit tim. Shqipëria nuk e meriton të jetë pas 30 vjetësh demokraci në këtë situatë. Dhe doja unë për fat, të shi kanë dalë shumë studentë të 10 orit, po unë për fat vërtet kam qenë një nga ata, dhe nuk e kam thënë shpesh, po kam qenë një nga ata të 80 orit, jo të fillimit, po të 80-s në dark, dhe gjithmonë kam besuar që do të jetë një vend im do të jetë ndryshe. Situata i pothuaj se jemi kthyer në fillimet e pothuaj se diktaturës. A mendoni se Basha po bën çfarë duhet në Partinë Demokratike? Unë besoj tek lideri im, absolutisht besoj, dhe në momentin që nuk besoj, ju garantoj që do t'ia dërheqen nga Partia Demokratike, por besoj tek lideri im, absolutisht. Shumica e njerëzve presin një plan B nga Basha. Unë në fakt jo prallë herë them që kjo që shohim ne është plani B, sepse jam i sigurt që ka një plan A përpara kësaj. Pra nuk është një braktisje shqiptarëve dhe nuk është çameti që ne humbëm ca bashki. Ajo që është për vend kujen të ndërruar gazetarë dhe gjithë shqiptarët që jeni përballë, është humbja këshillave. Është më shumë se sa humbja kryetarëve. Ne kujtojmë që shumë bashki në vendin tonë nuk e kanë patur kryetarin, por qytetarët kanë patur përfaqësimin e tyre nëpërmjet këshilltarëve. Tashmë nuk e kemi. Dhe kjo është vërtet skandaloze. Nuk e ndjej veten të konsumuar, spaku nga opinionet e njerëzve të cilët takojnë rrugës, po edhe nga çerrja juaj që jeni këtu përballë meje. Gjithsesi, nuk është vendim që varet nga unë, është vendim i strukturës së Partisë Demokratike dhe e kam thënë edhe herë tjera, ju keni qenë të mençur, që unë gjithmonë në gjithë jetën time do mbështes strukturat e Partisë Demokratike. Thash, përpara se të jem në Partinë Demokratike jam me lezhanët, jam me shqiptarët, por në këtë ndeshje politike unë gjithmonë do të jem në krahët e Partisë Demokratike dhe të kandidatit që do të caktojë Partia Demokratike për Bashkinë e Lezhës.